Kësaj loçkës që bën video ankere, që e sheh krejt Kosova, pse s'ja marrin lejen me njëherë? Ata kanë dhe një rast xhirime tona. Ka influencere me namë në Kosovë, që unë të tmerrohna, një telefon e kanë tu bo video, me telefonin tjetër çojnë mesazhe, janë të pa lidhuna me rrip sigurisë, i japin veturës edhe postojnë në videon në rrjetet e tyne sociale. Ka nona shumë të mira, single mothers, intelektuale, cilat duke i dhonë veturës, bëjnë video duke këndu, derisa ju shihet fëmiu 5 vjeqar, mrapa në vetur pa rrip sigurisë. To sene nuk bohen për me pështu për policisë, to, që me thonë, siguria bëhet për me ta shpëtu jetën. Pse veç nanat? Po nejse, të shembullit, është rasti konkret.